A një raport zbardh përgjime telefonike të Ermal Hoxhës dhe pjestarve të tjerë të grupit në dosjen kokaina, në të cilën u arestua 9 persona dhe u sekuestrua në afërsisht 100 kg drogë kokain në fshatin Zibrak të Elbasanit. Nga transkriptit e siguruar nga organi akuzës, dalohet qartë mënyra e të folurit me kode ndërmjet antarve të bandës, nga ku ajo që vjet rrëherë se çdo telefonat është shumë e shkurtër dhe gjithmonë e kodifikuar. Sa kaq në bisedën e datës 13 janar në orën 9:21, Ermal Hoxha mori në telefon Arjan Dalipin, duke i thënë se kishte shkuar për tek ai, ndërsa ky i fundit në mënyrë të kodifikuar e njofton se nuk mund të punonte, nga që kishte ngrirë dhe kishte akull për jashtë. Keni ftohtë apo nuk keni ftohtë? Ka ngri sot, a ka akull? Ka ngri markuçet, nuk i lajm dot qend sot. Mirë, hajt se po vi dhe unë. Ndërsa pa atë ditë rreth 1 orë 30 minuta më vonë, përdoruesi i pa identifikuar me numër telefoni 06938 i kërkoi Ermal Hoxhës që të shkonte e të merrte personin dhe të takoheshin të gjithë së bashku. Dëgjoj mua, shko merre ti. Po. Edhe sille te klubi te shtëpia. Thuajsës të vijë dhe të takohemi aty poshtë të gjithë. Një ditë më pas në datën 14 janar në orën 9:05 të mëngjesit, përsëri përdoruesi me 38 në fund i kërkoi Ermal Hoxhës që të njoftonte përsëri për të takuar në vendin ku e kishin lënë më parë me Klementin dhe me Dakun. Lidhu pak me Klemin. Me vllajin. Lidhu pak me vllajin dhe thuaj të më dalë aty ku e kemi lënë me Klemin e Dakun për herë të fundit. Vetëm 3 minuta më vonë Arjan Dalipi pasi u telefonua nga Ermal Hoxha, i sugjeroi këtij të fundit që persona të cilët nuk kishin mundësi të lëviznin të komunikoni me Klementin, pra me vllajin e tij të vogël Klement Dalipin. E skan me çaviun, po ku di gjaun? Tllafosi me Klemin e pyete një herë. Ose thë Klemit, po qet shkoj aty te kafja, ku ishim atë ditë. E di Klemi? Po Klemi, ka qenë aty me Dagun dhe me këtë shëndoshin.